apo fjerakve, por edhe në të tjerë. Ky pallat ku ai jeton të duke sërzbehur më shumë që kur përsoli drejt qytetit pa jetë, njeriu simbol të sportit dhe banorin e tij të mirë, Gjergji Kasaj. Në shtëpinë e tij, tashmë ndihet mungesa dhe pikëllimi të shfaqet që në trokitin e parë. Kjo vëllëm të gjanë me një muzet e heshtur dhe e kuptom të afer se edhe relikët që balë të dikur, si çanta, syzet, kupat apo medaljet, të duket se flasin në emrin e ti. Zgjodhëm shtëpinë dhe familjen për ta nisur këtë dokumentar me njerëzit e tij të shtrenjtë, që tashmë ju duhet të mbajnë albumet dhe fotografitë për të kujtuar Gjergjin e tyre të dashur. Darjes së tij nga jeta akoma do duket i pabesueshëm, por jemi para një fakti të pakthyeshëm që askush nuk e desh. Të gjithë ne ishim të pavundur për ta ndalur nxitimin e tij, nxitim që e largoi fizikisht nga palestra, shtëpia e tij e dytë, sportistët që i donte shumë, kolegët dhe miqtë, pse jo dhe sportdashit që e njihnin dhe respektonin cilësitë e një njeriu dhe trajneri profesionist. Duke veshtruar fotot, rikthehemi në rilin e tij, që ruan me fanatizëm pasionin e një djali që e donte me shpirt sportin, por dhe ushtri. Ndaj vazhdoi studimet në shkollën ushtarake dhe pasi kreu me sukses studimet, doli një ushtarak mjaft i mirë. Aktivizimi në ekipet e basketbolit, boksit e vulljes, spikati talentin e djalit fjerak, që më vonë do të bëhej edhe trajner dhe gjyqtar në basketbol dhe në boks. Aktivizimin e ekipin e boksit në klubin sportiv Partizani i dha mundësinë të provonte edhe 3 tituj kombëtar në vitet 60. Pasi mbaroi studimet e larta ushtarake, e mbrohët në rrethin e fierit dhe pas viteve 70, i detyruar nga bylle e boksit, vazhdon të japë kontributin e tij për basketbolin në klubin Apollonia. Për 17 vjet më radh, punoi si drejtues në shkollat Petro Sota dhe Erakit Kryeziu, duke përgatitur edhe element të talentuar në sport. Që nga vitin 1972 deri në vitin 91, luan një rol të rëndësishëm si gjyqtar basketbolli nga njëra fushë në tjetrën dhe nga një qytet në tjetër. Nga vitin 79 deri në 81, ai edhe drejton ekipin e basketbollit për të reja, duke shpalosur vlera edhe si trajner profesionist. Paralelisht, ai mbaron dhe studimet në Institutin e Kulturës Fizike dhe Sporteve Vojo Kushi në Tiranë dhe gjatë këtyre viteve ai shquhet për përgatitjen e mjaft elementeve cilësor të sportit në FIA. Çfarë sjellë në kujtesë sot ata që e kanë njohur nga afër? Ju i bëni një vlerësim figurës së Gjergj Kasës, që ka dashur sportin që në moshë të re dhe e formuluat një vit pa Gjergjin. Unë i thëmë me bindet plot që me gjithmonë është një vit pa Gjergjin, ku Gjergji ka munguar komunitetit Tirak, i ka munguar sportit shqiptar dhe në vend që ati
sportit fjerak dhe sportit boksit, që tërë kohën është përkushtuar këti sporti. E ka dashur sportin e boksit, i ka trajtuar sportista në radhë parë si prind, si mësus, pasaj si trajner, dhe ata e ka vlerësuar. Dhe duke e vlerësuar, a i ka bërë një figurë shumë të mirë në sportin fjerak. Ka përfajsuar denjësisht boksin e fjerit, njëkohësisht ka përfajsuar dhe boksin shqiptar, ku është përfajsuar si trajner i ekipit kombëtar. Gjergji ka një karrierë të pasur sportive, e ka nisur boksin që me pionier në Tiranë, me trajnera Ahmet Golemin, pasaj ka qenë boksier pranë ekipit Partizanit në peshën e lehtë 48 kg, në cilin ka dalë 3 herë me moshat kampion, dhe pasaj ka kaluar direkt në ekipin e të rriturit dhe doli kampion në vitin 63 me të rriturit. Karriera e Gjergjit është shumë e pasur në sport, mbaroi shkollën Skënderbej, shkollën e bashkuar, u mbron në Fier, vazhdoi sportin, u fut rrugës së gjyqtarit, gjatë kohës mbaroi institutin e fizikulturës, specialist për fizikulturën në korpsin e Fierit që quheshin atko. Mbas andaj vazhdoi në shkollat e mesme, në shkollën e mesme Petrosota dhe në shkollën e mesme Rakip Kryeziu. Gjergji kudo që ka shkuar ka dhënë kontribut të madh për sportin. Drejtonte spartakiadat, si spartakiadat e ushtrisë, spartakiadat e shkollave, dhe në çdo kohë kishte një ambicie në veten e tij, ka zënë vend e deri. Gjatë kësaj kohe drejtonte edhe ekipin e basketbollit për fëmra. Gjergji Kasën e kam njohur për herë të parë në vitin 1962, ku erdhi me studime në shkollën ushtarake Skënderbe. Në kohë shkolla ushtarake Skënderbe atëherë ka qenë një vatra e nxehtë e zhvillimit të gjitha llojeve të sporteve. Mësuesi i edukimit fizik Bejkush Birçian, në një kohë që ishte edhe trajner i ekipit të rive të boksit, spikati ke Gjergji element të mirë për të zhvilluar sportin e boksit dhe së shpejti ai rreshtoi në ekipin e të rive të Partizanit, moshat 15-17 vjeçare që i quajmë ne kadet. Gjergji u stërvit intensivisht me pasion dhe kjo mënyrë stërvitje shumë shpejt dha rezultatet e saj dhe për 2 vjet rresht radhazi Gjergji doli kampion kombëtar për kadetëve në vitin 1962 dhe 1963. Për gjithë boksierët që merrin pjesë në ato vite, ishte fatkeqësi se në vitin 1963 sporti i boksit u ndërpre, se u quhet sport borgjes, kështu që ëndrat e Gjergjit për një aktivitet ballkanik evropian botërore kështu me radhë, si për gjithë të tjerët u ndërprerën dhe ato. Unë me Gjergjin njihem prej vitesh, janë ishin pikrisht vitet 1960, kur ai debutonte shkëlqyeshëm me të rritë e Partizanit. Por ai kishte disa cilësi të ralla, ishte një iniciues, ishte një organizator dhe një djalë për të vënë në jetë tren. Familja mbetet gjëja e shtrejt e Gjergjit, që në bankat e shkollës a i johu vajzën e ëndrave, Teftën, të cilën do të kishte bashkëshorte dhe lënën e tre fëmijëve, Arturit, Albanës dhe Heralit. Ndërsa rriteshin fëmijët, a i ushqente dashurin dhe pasionin për sportin, madje djali i madh Arturi do të justifikonte qëllimin e ti, duke u bërë basketbolist e më pas trajneri i ekipit të basketbolit, rol të cilin e luan edhe sot. Sidin atë rashgohet, ilumë që në kamët, po është përblefësha për të mirë angzimet gjithë, vëzëri, motra, të gjithë dashurit, në rovëshi. Baba entuziast, shfaqi i tillë në shumë momente, por kulmi arrinte kur ai martoi djalin apo vajzën, elegant dhe i mrekullueshëm, me një fizik për ta patur zili, ai kërcente si të ishte balerinë. Me kaq emocion, ai përcillte edhe takimet me shokët apo shoqet e klasës në ditët e shëluara
apo qoftë edhe rastësisht. Unë ndihem shumë krenare për bashkëshortin tim dhe njoja ime ka qenë në vitin 1967, kur unë shkolla për studime në shkollën e bashkuar. Atje njoja ka qenë shumë simbolike, jemi njojtur në një përvjetor në Pez. Dhe kemi bërë një marshim, të dy kemi ecur bashkë, mbas asaj ne kemi vazhduar shoqërinë në shkollën e bashkuar dhe në vitin 69 ne u fejuam. Kemi lindur në 7 vjetën, kemi lindur fëmijën e parë Arturin. Kur kemi ardhur në Fier, kanë qenë kuadrot e parë ushtarak që kanë ardhur dhe kemi qenë nga çiftet, domethënë që binim në sy si ushtarak. Unë vazhdova punë me stërvitje me shkollat e mesme, po kështu dhe Gjergji vazhdoi me shkollat e mesme dhe shkollat e lira ushtarake. Pas një foto të viteve të hershme kur ishit fëmijë dhe që natyrisht si çdo fëmijë del me babain, por gjithmonë i qepeshe pas për të marrë cilësitë e tij. Sa mendon se ja ke arritur, duke u bërë sot edhe një nga trajnerët kryesorë të basketbollit fjalak dhe shqiptar? Ai që të vogël mua më ka marrë me vete në çdo aktivitet sportiv që zhvillohesh në qytetin tonë, si të basketbollit, po ashtu me vazhdimsinë e sportit të boksit. Miles nuk më ka detyruar fare të futem dhe unë kësaj fushë, po duke parë që ishte një kënaqësia ime duke u shqyer që i vogël, edhe unë vazhdova të merresha me sportin. Fillimisht si basketbollist me ekipin e të rinjve, vazhdova Institutin e Lartë të Kulturës Fizike Vojo Kushi dhe u bëra krah për krah koleg me babain tim. Dhe kam ndjerë kënaqësi më të mëdha kur shikoja që babai im triumfonte dhe mundohesha të rëmbeja shumë gjëra nga figura e tij. Fama e Gjergjit mbetet padyshim në sportin e boksit. Mjafton të shohësh këto pamje për të treguar pasionin e jashtëzakonshëm dhe cilësitë e mira profesioniste të tij, veçme si trener. Pas viteve 90, ai bëhet themelues bashkë me Baftiar Abazin në qytetin e Fierit për sportin e boksit. Me një vullnet të jashtëzakonshëm, lis pula nga e para për ngritjen e asaj që u quhet boll e ndaluame, pra sportit të boksit. Ja çfarë kujtojnë kolegë, miq dhe familjar për këtë fillim historik të tij në qytetin e Fier. Dhe më vitet 91 me vitet e demokracisë, kur boksi ishte përsekutuar 28 vjet rresht me radh, Gjergji me shumë shokë të tjerë u fut në shoqat për krijimin dhe ngritjen e boksit, ringjalljen e boksit në Shqipëri dhe është iniciator për këtë problem. Ndikuan shumë pozitivisht, shumë shpejt boksi me atë kuadrë që kishte ngelur dhe me apasionantë të tjerë të boksit, ngritën dhe formuan dhe federatën dhe në kohë Gjergji vetë mori për sipër të ngrëri ekipin e boksit në Fier, pra ekipin e Apollonisë. Unë ju them që pas viteve 90, pasi me futën e pluralizmit, Gjergjikasa ishte një nga iniciatorët që e ngriti sportin e boksit në qytetin e Fierit. Ishte iniciuesi dhe iniciatori kryesor për rikrijimin e shoqatës së boksit të klubit sportiv Apollonia. Dhe pikërisht ai mori më njëherë kontakt me stafin drejtues të asaj kohe
dhe krijoi të gjitha strukturat duke u paraqitur në të gjithë veprimtarit kombëtare me grup moshat. E nisëm boksin bashkarisht, ishim një grup trajnerësh me në krye Gjergjin, në Çkoka, në Kia Bazë, Zini Qato, vazhduam, që në kampionat e parë, suksesi e dha ekipi Fjerit, duke nxjerrë kampion kombëtar, Sallakës, e Gjergji ka qenë Sallakës, tipik si lojnë që bënte Gjergji. Mbyet vitet e tij me boksin, ka lënë pas përveç se 3 tituj kampion ekipor dhe 30 tituj individual, mjaft medalje dhe kupa të fituara brenda dhe jashtë vendit me ekipin e Apollonisë së Fjerit. Pamjet në ekran sjellin çaste të udhëtimeve të Gjergjit me ekipin e tij jashtë Shqipërisë, por dhe plane të ndeshjeve dhe stërvitjeve me djemt boksier të Fjerit dhe kombëtarës, pasi ai ishte edhe timonieri kuqezive vitet e fundit. Kësisoj Gjergji realizoi një herësh ëndrrën e sportit të tij të zemrës, por dhe për të dalë për të kufive të Shqipërisë. E megjithatë, e vetmja gjë që i mbeti peng ishte kalinka ruse. Ai vdiq pa e parë Rusinë dhe Moskën, pa shijuar ëmbëlsinë e muzikës së famshme që pushtoi miliona zemra, brenda të cilave ishte edhe tiktaku i djaloshit Fjerak. Ndaj sot, po e sillim në pak sekonda kalinkën e famshme, këtë ëndër të shpirtit të tij ku prehet i qetë në qytetin pa jetë, dhe me njëherë pasaj intervistat dhe vlerësimet për rolin që ai pati në zhvillimin dhe afirmimin e vlerave të sportit të boksit. Stërviti djemë të mirë dhe tre vite resht, vitet 96-98, 2000, e kanë djerë ekipin e Apollonisë të rrë kampion kombëtar. Dhe në kampionatin e të rive evropian në 2006, po prap ishte antari ekipit, trajneri ekipit kombëtar, ku aty i filloj dhe sëmundja që nuk e soli më në jetë nga i moment dhe dhe sa Gjergji mbyllë sytë dhe nda nga kjo jetë. Gjithë jeta dhe aktiviteti i Gjergjit, unë si Rami, ruaj respektin më të madh, se ai në radh ta ishte shoku i mirë, trajneri i mirë, dhe baba i mirë. Dhe që nga vitet 90, tërsa sot që bën një vit që s'është ndërmine, ai ka qenë i përkushtuar pas sportit Fjerak. Ka nxjerrë me qindra boksier në duart e tij, mund të ketë patur mbi 10-15 kampion që kanë përfaqësuar dhe kanë dhënë tonit boksit shqiptar. Ka përfaqësuar shtetin me boksierin në aktivitetet ndërkombëtare. Ai donte gjithmonë të fusë në terren, ishte pikërisht iniciuesi që futi, domethënë bashkëpunoi me qendër kulturore të fëmijëve pranë këtij klubi. Dhe aty brez pas brezi ai ka furnizuar ekipet përfaqësuese, qoftë në territ tona kombëtare, ashtu edhe ato ndërkombëtare. Ishte një djalë pasionant,
por unë e vlerësoj edhe ndrejtimin organizativ. Ishte pikërisht Gjergji nga një etapë në tjetërën, i zgjedhur edhe në këshillën teknik të Federatës Shqiptare të Boksit, ku ai ka dhënë kontribut të mjaftueshëm dhe ka ndikuar për rrugën e boksit ton kombëtar nga një etapë në tjetërën për zhvillimin sa më cilësor të boksit ton. Ishte njëri i kërkues për të futur pra teknikën bashkohore në dy luftim, dhe këtë e ka demonstruar edhe në takimet ndërkombëtare. Unë për Gjergji mund të flas shumë, e kisha një profesorin tim, e kisha një kolegun tim që gjatë gjithë kohës kishte një sede profesionale dhe ishte korrekt në lidhje me mësimdhënien, dhe njëkohësisht ishte një kërkues i madh në aspektin e disiplinës dhe të përgatitjes fizike. Gjergji bashkë me ne ka dalë kampion për kadetët në vitin 96, kampion për senior në vitin 98, kampion për senior prapë në vitin 2000, që zhvillon në Fier, disa herë në kampion. Gjergji kishte veti të ralla në lidhje me sportin. Ishte shumë ambicios, donte me çdo kush, ambicios në lidhje me rezultatet, donte me çdo kush që të kishte rezultat. Në fillim të muajt shtator të vitit 2006, një lajmë sa pikllues, aq edhe i pabesueshëm, në ndolli zi. Gjergji, ndërsa pregatitej për vrimtarinë e fundit në boks, është ndarë nga jeta, pas një sëmundje të rëllë. Varezave të Fierit, ju është shtuar një balor më shumë, ndërsa familjes, sportin dhe miqve të ti, ju iku një njëri i çmuar. Në këtë përvjetor të humbjes së ti, a i merë me vete shumë gushlime, por dhe vlerësime zyrtare nga Federata e Boksit, Klubi Shumësport të Shapolonia e mbi të gjitha Bashkia e Qytetit Fier, për rolin e padiskutueshëm që pati si prind, trener, gjyqtar dhe qytetar model. Por në vitin 2006, sëmundja e lëndoi, i erdhi papritur dhe në fund fare jetën e ka dhënë në kampionatin europian që u zhvillua në Tiranë, dhe ai e kishte ëndër. Unë aty kam shkuar, e kam tërhequr nga sporti me qëllim se e kuptoja që ishte i smur. Aty kam mundur t'i bëj një skaner dhe disa analiza, dhe njerëzit e tij të afërm të gjithë u mblodhën për ta tërhequr, po ishte pa mundur. Gjergji deri ditën e fundit ka vazhduar kampionatin, dhe në fund kur është kthyer në shtëpi unë kam kuptuar se Gjergji me vështirësi shumë të mëdha e ka ndjekur atë kampionat. Që atë ditë në erdhi Gjergji në shtëpi dhe nuk ka lëvizur më, nuk doli dot më nga shtëpia, sepse ai nuk arrinte të ngjiste shkallët për të zbritur, mund të zbriste ndërsa për të ngjitur jo. Dhe kënaqësia e tij më e madhe ka qenë në fund kur nga studia Apollon e kërkuan, kishin organizuar një emision për të folur për sportin e boksit. Unë duke ditur gjendjen e tij nuk desha që të shkonte sepse kisha frikë, masi ati i merreshe fryma. Dhe Gjergji më ka thënë, gruata kanë kohë që i kanë përgatitur këtë, dhe unë me shpirt më dhëm do vete, po ti mos ki merak, i thashë jo, do vi dhe unë atje, që të ri jashtë dhe të ruaj se mos t'i smuresh. Mos ki me rangë, tha se unë do marrë bodyguardin tim. Dhe aty ka marrë Mipçen, e ka mbajtur aty dhe aje ka kryer detyrën më së mirë, i rinë të shikon të të gjyshi në sy. Unë kthye në shtëpi, shumë i lumtur që kishte përfunduar një emision të tillë, si kur ta dinte që do ishte i fundit. Ndërsa shpresat e mija ishin në shumë të mdhaja. Gjithë muajit gusht, ne kemi vazhduar akoma tentativat për të çuar jashtë, por sëmundja i avancoi dhe në 26 gusht të vitit 2006, Gjergji nda
fund jetës së tij, po ne si familjar na duket se ka ikur shumë i lumtur, sepse asnjëherë nuk e dha veten dhe ishte shumë burror. Asnjëherë nuk tha që jam i smur. Vetëm që prej ushqimin dhe na kërkonte ne të gjithëve të na shikonte rreth e përqark. Ndjehem krenar kur vjen në për qytete që zhvillojnë ndeshje me ekipin e basketbollit, shumë miq të ti vinë më takojnë, më respektojnë, ka shumë që nuk e din që babai im ka ndruar jetë dhe ndjehem krenar për këtë që ai ka lënë gjurmë në gjithë Shqipërinë, për mos thënë dhe jashtë kufive. Dhe në qytetin e Fierit unë ndihem krenar kur shikoj edhe një vlerësim maksimal që bëhet nga klubi i sportit, nga kolegët e tij, shokët e tij, miqtë të afërmit dhe sidomos edhe nga bashkia e Fierit, e cila e ka vlerësuar shumë figurën e tij. Kejdi është 12 vjeç, është trashëgimtari i Arturit, por është lipi i Gjergjit. Si ndihesh për këtë fakt që je lipi një trajnerit të madhë dhe një figurët të madhë të sportit të qytetin e Fierit, dhe çfarë të kujtohet kur ecive të pasti ose lëndeshet kur e zhvillonte me sportistët? Isha shumë krenar që isha nipi Gjergjikasës dhe më kujtohet momentet kur i shkoja nga pranë, që rrimi shumë gjitur, më kapte në kokë, më përkëdhelte për sportin, më thoshte që duhet të kjo shumë vullnet, të bëhe sportist, të bëhe basketbolist shumë e mirë i njohur në të Shqipërinë si gjyshi im dhe si babi. Për gjithë të kontribut, unë mendojmë që në ambjentet ku stërvitet klubi, në ambjentet e klubit ku stërvitet boksi Fierak, ajo palesë shumë e thjesht, po që është larë me djersën e këtia, Gjergjit, me gjakun e këtia, unë mendoj, kam mendimin që t'i bëjmë një propozim dhe këshill bashkiak, dhe kryetari bashkisë që asaj palesës ka gjatë thjesht, po kur kuptim plot për Gjergjin, të marrë emrin palestra e Gjergjikasës që të rjetën ja përkushtoj këti sporti kaj të dashur dhe burnor. Në jetë ka njerëz që edhe pse jetojnë të duket se gjallë me të vdekurin, ndërsa ka të tjerë që edhe pse nuk jetojnë të duket se janë gjallë për nga vlerat e tyre. Ju e faleminderit njëherë për këtë sensibilizim që i bëni sportit Fierak. Sporti i boksit në Fier rilindi në vitin 91, mbasi historikisht Fieri nuk ka pasur ekipe boksi. Ka pasur disa kokra, si Sotir Ziu apo Ernest Koka, por si ekip nuk ka pasur. Aktualisht, ekipet e boksit të Fierit janë në vargëzim të plot që nga ekipet e pionerve, ekipi kadetve, gjatë gjithë kampionateve kombëtare të zhvilluara për të gjitha grupmoshët, Fieri ka përdominuar. Është në elitën e boksit shqiptar. Por e keqja tek ekipet tona të boksit është sepse kemi një hemoragji të madhe. Ne janë larguar mbi 25 kampion kombëtar në të gjitha grupmoshët. Aktualisht nuk jemi në gjendje të keqe, jemi në gjendje të mirë, por duhet që jetë